Se përket veprave penale, tash spionazhet nuk kam njohuri që ka pas, pakta nuk kam informacione dhe me sa e di nuk ka pas rast në Republikën e Kosovës që është dënuar deri tash ndonjë person. Këta dy persona janë të parë, mirë po me siguri ka edhe shumë të tjerë në nënhetime, sepse është e pamundshme nëse marrëm edhe gjykatën speciale dhe mbledhjen e provave dhe nga ana e institucioneve të Serbisë, pa pasur asnjë institucion të hetësisë Serbisë, qoftë me leje apo ilegale në territorin e Republikës Kosovës, të kenë mundësi të mbledhin as shumë informacione të pajisen me prova të rrejshme dhe të gjejnë dëshmitar të rrejshëm për gjykatën speciale tregon se numri i këtyre agjentëve të rekrutuar nga sigurimi i Serbisë është më i madh, këta janë vetëm fillimi që kanë ra në përgjime të institucioneve të Kosovës dhe konsideroj se sot tash është fillimi i procesit gjyqësor. Mirë, po nëse kemi një akt akuzi që përshkruan rreth 50 faqe, është bukur detalizuar dhe prova ka të mjaftueshme. Unë nuk dëshoj që Prokuria Speciale e Kosovës ka ngritur akt akuzë ndaj këtyre dy persona pa e vërtetuar mirë se e kanë kryer veprën penale. Mirë po, siç e tha zoti Elezi, nëse një person ka punuar vazhdimisht në institucionet e Serbisë dhe ka qenë në gjendje që cilin do person jashtë procedurave gjyqësore, se nuk kemi pas të bëjmë me një person që ka qenë avokat, gjyqtar, prokuror, që të mund të ndihmoj dikujt në procedura gjyqësore, ky ka qenë në gjendje që ta liroj secilin person qytetar shqiptar të arrestuar përmes mitos. Çka do të thotë që është bashkëpunëtor edhe nga periudha e Miloševićit, që është një rrethonë jashtëzakonisht rënduese dhe pastaj i rekrutuar dhe i trajnuar nga sigurimi shtetëror BIA i Serbisë, ka arritur që të deportohet të punësohet në doganat e Kosovës. Tregon shkallën e lartë të inteligjencës së tij dhe i pajisur me informata mjaft mirë që ka mujt me dëmtuar në Kosovën. Gjithashtu edhe zoti Qerimi ka punuar në policinë e Kosovës në sektore të ndjeshme, që ka arrit me marrë edhe certifikatën e sigurisë, ka punuar me sa kam informacione edhe vllavi i tij në sektor jashtëzakonisht rëndësishëm të policisë, dhe kam pas informacione të, mund të them, të klasifikuara për të informuar nga se çfarë vëmtarie kryejnë institucionet e Kosovës. Informacione të ndjeshme të klasifikuara. Po, të ndjeshme. Kam pas qasje në informacione të ndjeshme dhe natyrisht që kanë mujt dhe i kanë shkaktuar dëme të mëdha Kosovës, qoftë në arenën ndërkombëtare, qoftë në rrezikimin e rendit kushtetues, juridik dhe ekonomik të shtetit. Elezaj, si ka mundësi